Unë jam larguar në vitin 2005. Arsyeja e emigrimit ishte fitova lotarinë amerikane, the green card lottery. Jam këtu me gjithë familjen, unë jam larguar me gjithë familjen, jemi bashkë. Fatikisht ishte hera e parë që bëja këtë aplikime dhe që ra do në fitoha me herën e parë, për të unë jam këtu në shtetin e Pensilvanis, qytetin e Filadelfias, dhe puna e parë që kam bërë ishte ndihmës guzhinjer / salata person, dhe në ai personi që përgatisë salata, dishwasher, që e kam fillu. Pjata lartës, më falë. Nuk është se unë kisha njerëz amerikanë të që më pritën, unë erda tek njerëzit e mi, pritja ka qenë normal me vështirësitë veta, por erda shumë pak fatikisht, flisja anglisht, dhe kjo ka qenë një nga vështirësitë më të mëdha në fillim që kam hasë. Gjua ishte vështirësia më e madhe. Fatikisht, kur fillova të punoj në një restorant italian dhe ai shefi, pronarja saj ishte italian dhe nuk e pata shumë të vështirë fatikisht komunikimi me të se flisja italishten. Dhe kjo më dimoj fatikisht shumë në fillimin tim, dërsa mësova dhe gjuhën angleze më vonë me kalim në kohës. Vështirësitë e tjera i hasja kur dilja nga restoranti, kjo ishte vështirësia më e madhe. Dhe kur isha jashtë restorantit, aty ndjeja shumë vështirësi në çdo aspekt. Sikur dhe një telefonat merja, kisha vështirësi. Kam filluar që në mosh per 14-15 vjeçare dhe kam punuar në restorante italiane edhe në Shqipëri. Këtë punë kam bërë, kam qenë shef i disa restoranteve në Tiranë, shef disa restoranteve italiane në Tiranë. Kjo ishte dhe arsye që unë kërkova punë në restorante italiane, sepse do të thënë e dija paga shumë dhe do të thënë e kisha shumë më të lehtë. Do të thënë përveç kuzhinës që e njoh mirë, do të thënë, por edhe gjuha që më ndihmoi shumë dhe kjo ishte edhe një nga qëllimet kryesore që kisha në fillim. Që në Shqipëri mund të them, e kam pas do të thënë ëndra e çdo shefi besoj është që një ditë ketë restorantin e tij. Dhe kjo ishte edhe një nga arsyet kryesore që unë emigrova në Amerikë. Si vendi i mundësive, unë këtë qëllim kisha që të vija këtu në Amerikë dhe një ditë kisha restorantin tim. Dhe kjo mori pak kohë, do të thënë gjatë gjithë kësaj kohë mori kohë, punë shumë. Por ja ku jam sot tu me restorantin tim pas 5 vjetësh, von 5 vjet që kemi restorant. Gjatë kohës që kam filluar punë këtu, që i thonë rreth 4-15 vjet, krijova lidhje miq, klientë cilët do të vinin sepse i pëlqente gatimi që bëja dhe kur hapa restorantin nuk e kisha shumë vështirë të them vërtetën që të kisha klient. Kupto, sepse e pata krijuar një farë bazë klientësh, klientë cilët vinin për gatimet e mi. Dhe pastaj pjesa tjetër ka qenë e gjitha njerëzit kanë, do të thonë, klientët kanë sjellë klientë tjerë kështu me radhë. Menuja këtu është menu italiane, por unë fus her pas here dhe pak nga kuzhina mesdhetare, eksperimentoj me kuzhinën shqiptare, më tepër për miq dhe klientë cilët i njoh dhe janë kurioz dhe duan ta provojnë kuzhinën shqiptare, gatuaj për ta her pas here ndonjë recetë shqiptare, por menun për klientët e përditshëm e kam menu të një kuzhine italiane. Për miq amerikan, cilët janë klientët të që kur kemi hapur restorantin që nga fillimi dhe kemi confidence, kur i thënë, ata janë kurioz të provojnë recetat shqiptare dhe kam gatuar disa herë për ta.
në fillim jam pak skeptik, kështu janë nuk sidomos kur ja shpjegoja, se çfarë do t'i gatuaj, e ke parasysh kuzhina jonë ka ingrediente kështu përbërës, të cilët amerikanët i shohin pak kështu si të çuditshme, por kur i provojnë pasaj ndryshojnë mendim. I kam bërë për shembull tavën e dheut, që i themi ne, që cila ka përbërës edhe mëlçin. Po i kam bërë tavë kosi, që është tava tradicionale, tava Elbasanit. Kam bërë disa gatime ku më është dashë përdore edhe gjuhën e viçit, edhe trut, mëlçit, po këto janë përbërës o asortiment cilët Amerikanë nuk është se i hajnë për ditë. Po për shumë për këta miqtë e mi që i kam shumë miqtë me i fjallë atyre, i kam bërë dhe i kam thënë shiko, ja ku e keni, provojni, më thoni qa mendoni, dhe i kam provu për shumë dhe pas i e kam ngroni, ja kam thënë për shumë që si është bërë për shumë. Dhe i kam pëlqyu, kurse disa tjerë për shumë, je kanë dashtë ta dinë se qëfar do hajnë, këto, dhe ka pas klientë të cilive më dashtë edhe ta ndryshoj pak fare recetën, pak, sa për ta bërë më të pranushme për Amerikanët. Varet nga ditët, ja, në fund javë i kaloj është mbi 120-150. Shumica janë Amerikanë, janë klientë që jetojnë dhe banojnë këtu rreth, do të thënë, restorantit, jo larg. Ka dhe turist, vinë dhe turist. Kanë ardhur disa herë turist, nuk është se ashtu. Kam pasur, por shumica janë klientë cilët vinë dhe jetojnë këtu rreth. Amerikanët nuk është se mbanë si popull që gatuan shumë në shtëpi. Sidomos tu ku jam unë, është një zonë mirë dhe njerëzit nuk është se gatuan shumë këtu, preferojnë më tepër të shkojnë edhe të darkojnë në restoran. Gjatë javës ata shpenzojnë gjithmonë më pak, kuptohet, sepse është ditë e javës, fund javë ata shpenzojnë më shumë dhe varet, pak a shumë mesatare është ke rreth. Për një familje, nuk e di ta llogaris, por për person mund ta them, është rreth ke $45-50 për person. Kjo është pyetja më interesante që ke bërë. Fatikisht, era fundi që kam qenë në Shqipëri ka qenë në 2009, pra i thonë 10 vjet para. I tash i imagjinon vetë se sa shpesh vinë në Shqipëri. Restoranti është biznes i vështirë, duhet t'jesh gjithmonë këtu. Duhet rish këtu. Edhe fillimi kur e hapëm restorantin ishte i çiki vështirë, isha shumë i pënjuar pas restorantit, edhe kjo besoj se ka qenë një nga arsyet më kryesore, punët. Përveç atyre miqve që kam, ata pak miq që kam mbetur tash atje, edhe ajo pjesë tjetër e familjes, ata më mungojnë shumë. Miqtë dhe familja, ajo pjesë që kanë mbetur atje. Dhe ka 10 vjet që nuk i kam parë. Fatikisht, unë që kur erdha, mendoj që një ditë do kthehesha në Shqipëri. Do të erdha me qëllimin që shkoj në Amerikë, si gjithë emigrantët besoj. Edhe unë nuk është se përjashtojmë, të punoj në Amerikë, ke parasysh të ndërtoj një të ardhme dhe pasaj një ditë kthehem në Shqipëri. Por deri tani e shoh pak larg kthimin tim në Shqipëri, nuk e di pse. Ndoshta si janë akoma pjekur kushtet, them, besoj për mund që them. Kuptojnë shumë mirë, e flasin mirë, mund të flisin edhe më mirë, por ata atyri vjen më lirëshëm në anglisht, edhe kjo, por e flasin çka. Shqipën fatikisht e kam mësuar prej nesh, do thonë më tepër prej nonës time, cila merret me ta më tepër, edhe ajo i flet shqip gjithë kohës. Me mua fëmijët më tepër flasin anglisht, përpiqem tash që ti flasësh shqip,
se ta shia në një moshë ata mund të apsojnë shqipen edhe më mirë, me fjallë. E di që këtu në Philadelphia, komuniteti shqiptar është i bashkuar. Mund t'ishtë edhe më i bashkuar, por është i bashkuar. Ne kë organizojmë shumë, jo unë personalisht, por shoqata, këtu kemi një shoqat të komunitetit shqiptar, quhet Bitë e Shqipes. Ajo është një nga shoqatat e vjetra këtu, ka rreth 20 vjet që është krijuar si shoqat. Ata organizojnë shumë festa këtu, sidomos këto festa djem, këto festa e flamurit, festa fund vitit, këto paka shumë, këto festa tradicionale shqiptare. Për komunitetin këtu kontribuojnë, do thënë këtu jemi shqiptarë këtu, pak të si thash dhe më përpara për Philadelphia, janë të bashkuar dhe kontribuojnë. Ai sa ka mundësi, kush më shumë e kush më pak, do thënë sipas mundësive. Se ndoshta pak më tepër të kontribuonin për atje, për Shqipërinë. Për ata djem ose vajzat cilët punojnë në restorante, në kuzhinë, përflasin pak të në kuzhinë, në që janë, duhet të ndjekin pasionin dhe punojnë fort dhe nuk ka asgjë që nuk arrijet.